Një ndërtesë trekaqe e pajisur me kamera sigurie dhe xhama pasqyrë ishte shndruar në një ser të sofistikuar për kultivimin e bimëve narkotike në qytetin e Lezhës. Objekti ishte përshtatur posaçërisht për rritjen dhe tharjen e kanabisit në ambiente të mbyllura duke përdorur dhampa elektrike dhe lidhje të paligjshme të energjisë. Zbulimi u bë në kuadër të operacionit të koduar Second Floor, të finalizuar nga strukturat e policisë së Lezhës pas një hetimi disa mujor. Gjatë kontrollit në ambientet e ndërtesës uniformat blu gjetën 4 hapësira të përshtatura për kultivim, ku sekuestruan 8.8 kg kanabis i thar, mbi 1000 bim kanabis, fidan dhe fara, si dhe 106 dhampa elektrike. Po ashtu, policia gjeti dhe sekuestroi 180 gram kokain, 3 armë zjarri, 2 armë sportive, një automjet dhe disa aparate celulare, të dyshuara se të përdorura për aktivitet kriminal. Në flagrancë u arrestuar Ben Gjergji dhe djali i tij Arnold Gjergji, të cilët dyshohen se ishin organizatorët kryesor të kësaj veprimtarie të paligjshme, e cila sipas hetimeve zhvillohej prej disa muajsh. Në pranga përfundoi edhe punonjësi OSHE-s Gjon Doda, i dyshuar për bashkëpunim duke mundësuar lidhjet e paligjshme të energjisë elektrike. Ndërkohë, për shpërdorim të tyre janë proceduar në gjendje të lirë dhe 4 punonjës të tjerë të këtij institucioni. Policia bën me dije se hetimet vijojnë për dokumentimin e plotë të aktivitetit kriminal dhe për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë rrjet.